Gjyshi, si t'kam? Ta gëzosh? Faleminderit, pashasnosh. E di që nuk i zgjidhim dot gjithë vujtjet, po të paktën një më pak. Jo, a keni bën dy punë, faleminderit, pashasnosh. E bëjmë me shumë zemër. Asnjëherë më bën se ai ku. Edhe Edi e kishte me shumë rak me i pa shtëpi deri ke shtëpia fundit në krap. Faleminderit. Gëzohem shumë. Ja po të lej një kështu, po të lej një ëmbëlsir. Ta lej aty, lej aty. Se nuk vjen duar bosh ke shtëpire. Mirë, ka përfunduar komplet, ha? Bravo, perfekt. Edhe banjo, ha? Super. Shumë shumë mirë. A keni edhe çik baçë këtu? Po, që është më dorë, pak të se më pak të dalë nga. Nëse ju këtë tujin e keni. Po, po. Kështu që nuk është se keni konflikt për tokën e për shumë shumë mirë. Shumë mirë. Kjo tani ka dalë 3 kuzhinë. 3 kuzhinë. Mirë. Shkurë, nëse ka që marrë kjo karabinaje, pas të do ndimojmë edhe qikë me mobiljet. Faleminderit shumë. Do gjejmë njerëz që na ndihmojnë. Mobilje bazë, nuk duhet luksu. Faleminderit shumë. S'du që të mërzitesh, se di që keni pas hall e boll. Tani unë jam i lumtur. Në krahas ku isha. Bëhet qefi. Ne s'kam të katë njëherë. Bëhet shumë qefi. Keni ardhur kësaj dite. Bëhet shumë qefi. Je kënaqë me shpinë? Oh, afjen, nuk... I lash porosit e shokve, do ndimojmë edhe qikë me mobiljet. Ne zakonisht bëjmë vetëm shpinë, po ju jeni rast i veçantë. Rast, rast, faleminderit. Kështu që do kontribuojmë çik. Një dhomë gjumi ose dhomë neje do ta ndihmoj unë me shokët. Edhe këta një çik me shoqni që të rregullohemi të gjithë. Rast, faleminderit, pagatosh, mos pas ke shkuar. Lutem. Faleminderit për ju. Lutem, me shumë kënaqësi. Me shumë kënaqësi. Atë ti boju ka bërë. Ju keni edhe dy motra apo? Motra jam. Atë më lëndore. Edhe mami po. Amangë. Ku e thurë edhe vetë i masterafës, po të bimë, dhe i përnësh, po, e nga zati. Shko, jeti ishtë ty dha shpisë. Në një situatë ku gjithë familje është me aftësit ku fizume, ti duhet t'jesh, e para punë që t'jesh i këthjelët vetë, që t'ma është frenat në dorë, dhe dyta praktisht je ti prindi për gjithë. Po, e du njëri u këtë kokë, po, sa do të t'jesh nerva, do t'i kesh gjitha që ti durësh. E di. Se janë kushtë dhe atyve. E di. Shko. Njërës nga erdhët, e di që ke pas hallë mbi krye që njerëzit zakonisht nuk i kanë, po ndonë zoti forcë. Dhe ne të paktën minimalisht si zgjidhim do të gjithë vujtjet, po të paktën një më pak. Të paktën shtëpia është një njerëzit. Po. Janë 10 më pak. Të paktën i keni një vend sigurt, të keni një vend ngrohtë. Ku keni në këtë kohë? Sa u bë shtëpia? Mi shtëpi lart, mi dhomë i kuzhinë, një dhomë 2x2, edhe një dhomë 4x4. Shtëpë vetë. Që ecim çik me mobilet shpejt, që sa s'kan filluar prapshirat. Të sistemon. Gjyshi, të urej shëndet. Faleminderit. E jetë. Faleminderit, pagashnosh. Edhe shpresoj që vujtjet me kaq. Faleminderit, shumë. Nuk e rregullojmë dot çdo gjë se si kemi në dorë, po atë që kemi në dorë e rregullojmë. Faleminderit, pagashnosh, shumë zoti mirë. Pagashnosh. Let's go. Të urej shëndet. Nisë herë, duam shikojmë shumë. Ma mend që kam ardha ditë kur erdha në verë. Ne presim. Isham duhet isham fushat atëherë që ndalova këtu. Po. Edhe kalum shumë mirë atëre, se pashë që pëpunonin gjithë punëtorët. Shumë të ndjerë. Po se kisha pat marrume. Prap ishe shpresa që unë njës do mbaroj. I them dhe këtyre që dalin e munon me blokue, me kap në një... Nuk është zgjidhje. Sërë zgjidhje. E provun ke astiri, puna do bëhet. E provun ke bregu lumit, puna do bëhet. E provun ke liqeni, ke pazari, në për gjithë të ndërhyrjet. Ti ke vdallesh. Kur i shof që shkojnë akoma, i them, se ndoshtë nga që janë politikan të rinj, i them sa karriera ka hongre i bregu lumit, se puna do bëhet, nuk do rri puna pa u bë. Po mirë ai që shkon dhe mendon që ta përdori për politikë, po e pastaj të lej karrierën aty. Nuk është karrierë, se do bëhet karrierë më atë më. Se di. Ja pash ata që drejtonin astirin, ikën nga politika. Kush dilte kundër bulevardit Ri, ikën nga politika. Kush dilte në Këshill Bashkiak kundër bregut Lumit atëherë që bëbonim ato skarpatën, ikën nga politika. Kush doli protestoi te këndi lodrave, ikën. Po. Dhe i kam thonë o çuna, po ju përdorin mish për tokë, shkoni, blokoni projekt, projekti bëhet, dilni ju më keq. Dhe pastaj vetë partia ju heq. Po pun vë jeni, ai dje që të bëhet do bëhet. Po shikoja këtë rrushin e këtë Jack Markën, që sa kanë filluar në parlament. Kur pashë duke bregu lumë thash, po ndiqni të njëjtën karrierë si ata që e nisin me zëll të madh politikën, pastaj kthehen ke zanati i vjetër që përdor çdo gjë për politikë, dhe pastaj e myllin me një mandat, s'kan karrierë se njerëzit janë budallën. Kur shohin që del gjëra thotë, prit pak, astiri, s'ka më trafik. Kush e pengoi? Se dakord llaçë tulla gjejm, po 3 vjet kohë kush i gjen? Kush për nesh e kthen dot kohën mbrapsht? Fitoj kohën që iku. Harrove rrugën këtu. Po ishte bo rruga që 68. 30 vjet. Po, çem vitet 70 ishte bo. U mësh i fondet 2 lëpatë zhavor,
Ashtru, ashtru. Të shikje që vjen për çere korën krap, kush ishte menu? Ta të shumë si i kemi, po punojnë e qish? Në për zotit, gjithë tjara. I kemi shok të mirë. Sa të sa të breziri. Shiko, gjdo brez ka të mirë të vetë. Se ne themi zvijem mos i brezi jonë. Po jo, më ka të shumë të mrekullushëm, gocat mrekullushëm. Po, t'i japësh krahë. Po. Hajde gëzuar, dënë zoti forcë. Shëndet. Në mbarësi. Gëzuam shumë që të pash. U bofsh 100 vjeç. Dhe dënë zoti jetë e shëndet. Do vi prap. Do vi prap. Kjo është era dytë. Era e tretë do vi kur ti të mobiluaj gjitha që të bëjmë një bëjmë realisht se vapat. Kështu do mandikesh pak. Faleminderit, do të shikom. Rrofsh, gëzuar. Faleminderit, pak të shnoj. A për filin të bëgjë s'ka bo kosht. Mundona. Ja, nuk s'ka të me një kur, asë për 100 vjet. Më thoshte njoni, ku ju daloj juve, thoshtë majtët nga djath. I thash një djath dhe thoshte, sa prisha unë, i kshko sigurove shpinë, i kshko me kredin bank, një majtë thot për prito si njerëzit, siguracion e shpive se ka njoftë të ovite, që nga kohë komunismit. E dyta nuk është e kishën ratër me te. E treta, ka mundësi familja jote të marrë kredi në bank? Kjo i thash është diferente. Se një majt menon që për më doptin do kujdeset ai që është më i fortë, që është shteti, që është privati duke i marrë çik më shumë taksë që të paguhet. Fukarat. I pasuri e përballon. Kurse ai i djathtë thot, kjo taksë shesh për gjithë, po 10% e ndihmës ekonomike dhe 10% e një milioneri, s'është i soi. Sa i 10% që jot ta ndikon tavolin. Kurse 10% që i milionave asa se dallon fare çai mungon. Kështu që njeriu duhet me jetu ato që beson dhe me i vën praktik ato vlera që i ka të shenjta. Jam bo 8 shtëpia në Sinkra. 2 jam bo 3 plus 1. 2 jam bo 2 plus 1. Dhe të tjerat 1 plus 1. Po me pallatet si jemi këtu? Pallatet janë për demolim. Njërë është për demolim është gati. 2 tjerat i presin gjesën publike. Okej, okay, atëherë do bërni edhe gjesën publike? Do marrë vendime këshillë bashkiake? Ndërkohë ata drejtojnë me bonus qeraje derisa të vijë rradha për të bërë që të sigurohemi që çdo njeri rrimë në shtëpi të mirë derisa merr çelësin për shtëpinë e re. Jam shumë i lumtur që rikthehem për herë dytë te shtëpia ime e ballës, edhe më vjen mirë që ai dhe familja vet hallë madhe, me hallë pafund, më në fund ka zgjidhur të paktën një nga hallet, që është halli i shtëpisë. Edhe nga një dhomë ku ishin strehuar këtë kohë do kalojnë në shtëpi tre dhoma e kuzhinë, do ndihmojmë edhe me mobilimin, edhe pse zakonisht ne kemi vetëm detyrën e shtëpisë, po ky është një rast unik. Edhe ky është një rast tamam për Sevape për të shkuar deri në fund kësaj pune. Në anën tjetër të asaj kodre është Elbasani. Kështu që këtu jemi në periferi, në ekstremin më fundor të Tiranës. Edhe parimi ka qenë se e ke shtëpinë blok. Shtëpinë, por nuk kuptoj këtu dhe shkollën dhe kopshin dhe çerdhen. E se e ke në kilometrin 29 në Krab, rrugës për Elbasan apo rrugës për Rinas në kufi ku jemi me Vorën. Ne do i trajtojmë të gjithë shtëpit njësoj. Njerëzit duhet të kuptojnë që ky është një program social. Dhe kjo është arsyeja pse kryeministri, pse shteti, pse u krijoi një ministri veçantë, pse bashkitë, po ua bëjnë shtëpit njerëzve në një vend ku as nuk di siguracioni shtëpive, as mundësit për të marrë kredi, sidomos në familjen tuaj, ku ka një pjesë madhe të antarëve me aftësi të veçanta, me aftësi të kufizuar, dhe ndaj unë besoj që ky është programi më social, më i majtë, më solidar që ne kemi pas ndonjëherë. Tani të njëjtën gjë siç po bëjmë me shtëpitë individuale, po e bëjmë dhe me pallatet. Po bëjmë dy lagje të mëdha. Është një lagje tek 5 Maj, që është tek bregu Lumit ku ne kemi rregulluar gjithë bregun e Lumit, është edhe një lagje tjetër në kombinat. Lagja në kombinat dhe lagja tek 5 Maj është një lagje me qindra apartamente. Një lagje e cila do ketë mundësi që t'ju japi shtëpi të gjithë njerëzve që sot janë me bonus qeraje, por duke sistemuar dhe duke akomoduar të gjithë ata që kanë qenë tashmë banor aty. Disa janë me letra, disa janë proces legalizimi. Ligji thotë që edhe banorët aty s'duhet dëmtohen, pra nuk duhet zgjidhim një hall duke prish një hall tjetër. Kjo është arsyeja pse edhe banorët që janë në kombinat dhe tek 5 Maj ku do bëjnë lagjet e reja do trajtohen. Kush është pronar me letra do trajtohet me formulën pronari, pra do marrë shumë se ç'kishte. Do marrë sikur të jetë përqindje pronari, siç merr dikush në privat. Ndërkohë që kush është vetëm në proces legalizimi, pra e ka zaptuar, ka marrë tokë, që ka qenë fakt tokë shtet, gjithë bregu Lumit ka qenë tokë e bashkisë, ka qenë ndërmarrje e bashkisë, do t'i marrë metrat katror siç i ka pas. Kështu që prononcimi im për bregun e Lumit edhe për situatën e 5 Maj është ky. Kush është pronar, do trajtohet si pronar dhe do marrë shumë se ç'kishte sipas kontratës që i ka propozuar bashkia dhe që duhet të firmosi në njësinë administrative, siç kanë filluar të firmosin.
kush është i palegalizuar, por është në proces legalizimi, pra e dëshmon që ka qenë aty. Nuk po i hy si e ka zaptuar, si e ka marrë tokën e bashkisë në vitet 90, por e provon që ka qenë aty, me letrat e legalizimit, kontrata thot sa metra ke, ke 200 metra, merr 200 metra banesë. Dhe në qofë si shikoni, janë kasolle. Pra bëhet fjalë për të marrë 100 metra katrore, po tani nga kasolle në një ndërtesë që e ka bërë Stefano Boeri. E treta, shtëpit i marrin vetëm ata që kanë lidhje me atë pronë. Nëse ne verifikojmë, siç kemi verifikuar, që njerëzit që ulërasin më shumë në televizor janë o Qiraxhi, o Rrinke Kunata, o Rrinke Baxhanaku, ndërtesa bëhet për pronarin e shtëpisë. Është si të thuash, ra tërmet në një hotel dhe me që isha aty në atë dhomë, të marr dhe unë një dhomë nga hoteli i ri kur të ndërtohet. U përplas makina që kisha marrë me qira dhe kur të bëhet pagesa nga siguracioni, të marr dhe unë një makinë. Jo, makinë të re, hotel të ri, pallat të ri, apartament të ri, merr pronari. Jo ti që ishe buç aty, se siç ishe me qira aty, mund të jesh me qira diku tjetër. Dhe fare mirë ti thjesht ndron qiran, po prona nuk është e Kunatit dhe e Baxhanakut, është e kryefamiliarit ose personit që e ka të regjistruar. Kështu që kush ka pronë do marri kompensim në metra katror më shumë se ç'kishte, si ti ishte përqindje me pronar, siç ndodh me të gjithë privatet, kush e ka legalizim do i marri metrat katror. Mund t'i ketë 200 metra katror kasolle kapanon, do t'i marri 200 metra katror pallat të Stefano Boerit. Kush është spekulant do trajtohet si spekulant dhe do nxirret publikisht si mashtrues, që shkon dhe përfiton në një vend që nuk ishte vendi i vet, në një vend që ishte i dikujt tjetër, dhe vetëm për faktin që ka ndejt aty ca kohë, qoftë me qira ose qoftë në dakordsi me pronarin real, nuk mund të kërkojë gjithashtu kompensim sepse i shkon vetëm atij pronari. Njerëzit duhet të kuptojnë që këto nuk janë sevapet personale të kryeministit dhe të kryetarit të bashkisë. Këto janë programe sociale që shkojnë për ndihmuar dy faktorë: ata që humbën shtëpi për tërmetin dhe ata që në fakt për një imi arsye u gjendën në atë tokë të bashkisë dhe të qeverisë, fillimisht duke e marrë pale, pastaj duke ndërtu pale, por eventualisht duke legalizuar dhe hipotekuar. Përgjigja ime për gjithë ata politikanë që shkojnë dhe nxisin numërusit e tyre, komisionerët e tyre, tarafin e tyre për të bërë protesta, duhet ju kujtoj një gjë. Ai bregu i lumit i kanë ngrënë disa karriera politikanësh, që sot nuk ekzistojnë më, nuk janë më, i kanë harruar emrin njerëzit. Ai astiri i hëngrit ca koka politikanësh, që sot s'janë më as në parlament as kund. Ai bulevardi i ri i hëngrit ca koka politikanësh. Ai liçeni i hëngrit ca koka politikanësh. Ai këndilotrave. Ajo kalaja i pazarit i ri i hëngrit ca koka politikanësh. Kështu që për këta që janë rishtar, edhe deputet opozitës dhe që kanë marrë me zell përdorimin e taktikave të vjetra për të bllokuar punët e qytetit, ju them vetëm një paralajmërim. Mos paçi fatin e atyre që e lan karrierën te bregu lumit. Dhe nëse do vazhdojnë që të përdorin për politik projektet e bashkisë, nuk do t'ju lë asgjë mangut që të përfundojnë koshin e historisë siç përfunduan të tjerët që për të penguar bashkinë, cystin njerëzit, cystin konflikt social, cystin protesta e cystin histeri të paqëndra. Ndërkohë që për gjithë ato media, qofshin media trafikantëve drogës apo media që vënë gjoba, apo portale që dihen që i kanë një postim, një apartament. Shancet që të shantazhoni kryetarin e bashkisë ose bashkinë e Tiranës janë zero presi hiç. Zero presi hiç. Kështu që mund të transmetojnë dhe të provokojnë histeri, të bëjnë sfida publike për ndeshje në Bregun e Lumit. Shancet që t'i vënë gjop kryetarit të bashkisë apo bashkisë Tiranës janë zero presi hiç. Kështu që do lënë dhe ato reputacionin aty, siç e kanë lënë ndër vite me betejat me bashkinë e Tiranës. Po institucioni i gjobës nuk do triumfoj mbi institucionin e të drejtës dhe të solidaritetit që ne kemi me projekte të tilla. Kështu që pushka top atyre, por siç tham, projektet do shkojnë deri në fund, pallatet do shkojnë deri në fund, kush e ka të drejtë dhe i takon do ta marri, kush është spekulant do humbasi karrierën politike dhe sigurisht do dam kostet si televizion apo portal që vë gjoba dhe kërkon apartamente në shkëmbim të sjelljes mirë. Pushka top atyre, punë të mbar edhe kratleta skuadrës tonë. Faleminderit. Më bo shumë qefi që të pash. Do në zotë i jetë dëshnët. Do në zotë i jetë dëshnët. Nuk bjerë dëshnët i më pa. Do vi prapë.